Para dhe pas shkarkimit nga parlamenti në favor të Ilir Metës nuk reagoi, nuk I doli në mbrojtje, nuk I bëri mesazh keqardhje as një ambasador, president apo kryeministër nga vendet e BE-s dhe vendet e rajonit, madje as nga vendet të tjera ku shtetarët janë anti-amerikan të korruptuar e të lidhur me krimin njësoj si Ilir Meta. Çudia është se në këto ditë sikleti të madhe me pasoja në vijim. Sheiku I Ilir Meta nuk I doli në mbrojtje as miku I tij I ngushtë Nikola Gruevski, ish kryeministri I Maqedonisë, të cilin shumë herë ka quajtur vëlla. Në aspektin miqësor, pa çka se na arrati, heshtja e Nikola Gruevski ndaj shkarkimit të mikut të tij është mosmirnjohje për punët e trafiqet miliardësh që kanë bërë bashkë në Shqipëri, por sidomos për nderin e madh që I bëri në muajin nëntor 2018 kur Ilir Meta e shpëtoi Gruevskin nga Burgosia, duke e futur tranzit në Shqipëri dhe duke e fshehur një javë në vilën e Lalzit, derisa e pajisi me pasaportë shqiptare false dhe e kaloi në pikën kufitare Hani Hotit. Natyrisht që Gruevski gjendet në hall për vete, sepse prej 3 vitesh po jeton I fshehur në bazat ruse të Ballkanit, nga frika e kapjes dhe Burgosjes për një tender korruptiv me vlerë sa kostoja e festës luksoze të datëlindjes së Ilir Metës. Pas ka qenë shkruar që të dy miqt Ilir Meta dhe Nikola Gruevski të kenë të njëjtin fat me drejtsinë e re në Shqipëri dhe Maqedoni për shkak të të njëjtit aktivitet korruptiv e kriminal dhe të të njëjtit qëndrim anti-amerikan. Veç se me ndryshimin se Nikola Gruevski arriti të arratisej për të shpëtuar Burgosjes, ndërsa Ilir Metës, duke ditur se ka menduar të veprojë si Gruevski, nuk I është lënë asnjë shteg për t'ia mbathur e fshehur te miku biznesmen mafioz rus Oleg Deripavska, prej 5 vitesh në listën e zezë të SBA-ve. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.